Në mbledhjen e kryesisë së Kuvendit, as sot nuk u caktua seanca për ratifikimin e marrëveshjes për demarkacionin me Malin e Zi. Pas mbledhjes, kryetari i Kuvendit, Kadri Veseli, tha se zvarritja e seancës po bëhet për arsye të mungesës së votave. Për arsye se po duhet konsenzusi, na duan edhe disa vota, vetëm një reflektim pak ma qytetar i një pjesë e lëvizjes vetëvendosja dhe kishëm shku drejt në seancë. Në mënyrën ma pozitive, po flasë. Po flasni për vetëvendosin e Komisioni për krahun e arbitrina apo për këta të ndonë? Unë po flas për reflektim deputetët të Kuvendit, s'është e imi aty ndaj, me respektin e madh, po ajo çka është ta votojmë sa më shpejt. Atë çka po presin qytetarët. Shefi i grupit parlamentar të Nismes Social-Demokrate, Bilal Sherifi, tha se pa u siguruar votat e nevojshme, nuk mund të thirret seanca për demarkacionin. Ju e dini që tani nuk është sekret publik që mungojnë 2-3 vota. Ato, si duket, nuk janë siguruar ende dhe përderisa ato nuk sigurohen, nuk mund të thirret vazhdimi i seancës. Apo s'paku nuk ka gatishmëri që të thirret seanca para se të ketë siguri se pa ditë do të votohet. LDK-ja rikonfirmoi votën e tyre për ratifikimin e marrëveshjes për shënimin e kufirit me Malin e Zi. Mleni të konfirmoj edhe njëherë që Lidhja Demokratike mbështet plotësisht këtë marrëveshje. Ne presim tash që koalicioni qeverisës të sigurojë 61 vota. Mleni edhe njëherë të përsëris që pas votimit të demarkacionit qeveria duhet t'jap dorëheqje. Përfaqësuesit e vetëvendosjes, si ata të krahut të Albin Kurtit dhe të Dardan Molliçajt, thanë se nuk ka ndryshuar qëndrim kundër marrëveshjes për demarkacionin, ndonë se këtë gjë nuk preferuan ta thonë para kamerës. Pavarësisht takimeve që kanë zhvilluar kryeministri dhe kryetari i Kuvendit me përfaqësuesit e listës serbe, deputetët e kësaj liste ende nuk janë deklaruar përfundimisht nëse do ta përkrahin apo jo ratifikimin e marrëveshjes. Por deputeti i PDK-s Hajdar Beqa thot se lista serbe ka reflektuar dhe pritet ta përkrahë ratifikimin e demarkacionit. Lista serbska ka reflektu, shihet që ka një reflektim që është që do të voton, do të thotë ka sheja që do të votoj demarkacionin, besoj që eventualisht javën tjetër, besoj që do të mbahet seanca për demarkacionin dhe kalon do ta merr 80 vota në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Analisti politik Artan Murati mendon se pa qenë të sigurt se janë siguruar votat, koalicioni qeverisës nuk duhet të thrasë seancë sepse do të dështojë si ato të kaluarat. Secila seancë do të dështojë nëse nuk ka një dakordim paraprak mes subjekteve politike. Pra ne po e shohim jemi tash 3 vite, demarkacioni asnjëherë nuk ka arritur që të hidhet në votim, pasi që po e dim se do të dështojë sepse nuk ekzistojnë numrat e nevojshëm dhe rrjedhimisht po ka hezitim edhe që të hidhet në votim dhe të dështojë, pasi që nëse dështon demarkacioni atëherë procedura do të jetë më e gjatë, marrëveshja nuk do të ketë. Faktikisht sepse për të qenë një marrëveshje në fuqi, duhet që të dy palët ta ratifikojnë atë. Nëse nuk ratifikohet demarkacioni brenda këtij muaji, njohësit e integrimeve evropiane thonë se liberalizimi i vizave mund të shtyhet deri në vitin 2020.